Jurall her kanë prodhuar edhe spektakël, kanë zhvilluar sfida me emocione të mëdha. Edhe në këtë stadium kanë krijuar momente të mbetura në kujtesë, dy skuadra prej të cilave gjithnjë pritet të shihet diçka e bukur. Miq të Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në këtë sfidë të Abistet Superiore. Jemi tashmë me javën e 16, starton Vllaznia Dinamo të Dodaj. Provon të shkojë drejt qendrës gjithë kjo Dodaj nga distanca provokë goditje. E shkon jashtë. Ndërkohë rikuperon Meksi një top topi tek Vila që nuk e merr si duhet, ja kthen Jurish Mtej Zabërgja me këtë goditje e shkon jashtë. Tani për tek Zabërgja lëviz mirë Zabërgja për tek Lorenzo Vila provon goditjen Qari. Ka shpëtuar tani Vllaznin këmbgul edhe një herë Karamba mes rrymujës Vila provon një tjetër goditje faull në sul. Topi tek Zabërgja kontrollon mirë edhe një herë për tek Vila. Përballë tij është Jurish, vjen dhe Qato, Vila pason tek Zabërgja, provon kombinimin mes tyre Zabërgja me këtë goditje. 1-0 Dinamo, super gol i një super lojtari në një super sezon të tij. Karimanović. Topi i gabuar Zabërgja arrit të përfitojë Zabërgja, janë 3 kundër 2, vjen Vila dhe Nani Zabërgja e mban pason tani tek portugezi, i cili në kufi të zonës godet dhe 2-0 Dinamo. Minuta e 43, 2-0 Dinamo. Topi tek Nani i cili ka parë një prekje të shkodranëve dhe preferon këtë rivënie anësore që e kryen me shpejtësi duke gjetur Vilën. Ky më njëherë kontja kthej Nani, është i shpejtë, shkon në zonë Nani, ndjekur nga Jago, Nani përballë Qarit. 3-0 Dinamo. Minuta e 53, dy gol është nga Nani dhe duket se funksionon në perfeksion lodra e ndërtuar nga Ilir Daja. Meksi. Kohet i top në zonë. Kombinimi me Zabërgjën. Meksi provon goditjen. Mbyll Jurić. Meksi tjetër goditje, shtyll. Dhe të shohim tjetër mundësi për Dinamo, tjetër mundësi për Dinamo. Është vonuar shumë Vila dhe është bllokuar momentin e fundit. Balaj. Çoba. Çoba brenda zonës. Çoba. Dhe 3-1 ngushton Vllaznia në minutën e 87. Ka shënuar Bedi Çoba. Dhe nëse do të shënojë edhe një të shpejtë më tej, mund të ndodhë dhe në qudira topi në shtunë e parë krymi me kokë. Të shojmë kjo goditja 3-2 Spahia në të 89. Nuk e dinë se Vllaznia është kujtuar vonë apo jo. Vjen vëshëllima e fundit me shumë drithërimash dhe emocionesh. Dinamo arrin të fitojë në Loro Boriçi 3-2 për balë Vllaznis në një ndeshje me shumë emocione, me shumë situata, por për më tepër, ky minutazh i fundit ishte ekstremisht emocional.